njëriu ka nevojë për njërin. Njëriu ka nevojë për njëriu. Edhe kafsha bën. Thonë që kur plagoset kafsha, kafsha tjetër shkon e lipin plagën. Që të shërohet. Po për njëriu është do të bëjë për njëriu. Që është të duash njëriu? Asgjës të kushton. Jemi misafirë, të tërë do t'ikim. Të tërë do t'ikim.